Më kanë feju familja pa pranu hiq, pra hiq, s'ka dash. Dhe qika nuk po më pëlqen, pra vajza, vajza nuk i pëlqeka. Dhe po du me u nda me qikën, pra me këtë gocën ky do me u nda. Nuk e kam prek asnjëherë, as e kom puth bile, mashallah, qeke, mashallah. Veç çka dilsha hatri i prindërve, po vetëm kur dilsha se hatri i prindërve. Po unë e di që jeta nuk shkon pa dashni. Unë po du me u nda se është ma herët. Dhe me u nda thjesht veç të fejum që ja kemi kanë e çfarë dënimi më kap me u nda prej asaj. Jo mër vlla si dënim ndahu burrë mos e vrit menin. Po se deshe ndahu. Stresi zero. Prindërve thuj Zoti ju shpërbleftë, po desht ju thuj majeni gocën ke shpia, po unë thuj nuk ndjej gja për të, edhe selam alejkum alejkum selam. Nuk ka martesë po se ndjeu njeriu, ç'është kjo martesë? Po se ndjeu, selam alejkum alejkum selam.